Më pëlqime. E sigal Prishtina dhe Trepqa do të përballen në superfinalen e Superkupës së Kosovës në basketbol. Superkupa filloi me ndeshje që rifinale në Prizren dhe do të përfundoj sonte në mbrëmje me përballjen e dy skuadrave me traditë të basketbollit të Kosovës. Ndeshja finale sot më zhvillohet në ora 20 në palestrën së Zai Suroj ku pritet spektakli i basketbollit. Biletat tashmë kanë dalë në shitje që shprej orës 14 dhe kushtojnë 5 euro në tribuna, çmim ky që është përcaktuar nga klubi i basketbollit Bashkimi. Kushënojmë edhe e fundin.